Shikues ndëruar, ju përshëndes, do të njemi së bashku me disa lajme të cilat në fokus kanë aktualitetin. Një artist i shkathët i mbijetesës që me sukses por i balancuar mes perëndimit edhe Rusisë, një autokrat që vetëm ato ushi ka shpërndruar në pushtet është zgjedhje për Kosovën. Nacionalist instiktet politike për të cilat u fakturuan në epokën e Slobodan Miloševićit, këto janë cilësimet që përdorin më së shumti mediat perëndimore për të përshkruar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić gjatë krizës pasjedhore që po ndodh në Serbi. Ndjekim. Gazeta franceze Le Monde ka shkruar se në nënkërcënimin e heqjes së mundësive të hyrjes së vendit të tij në Bashkimin Evropian, presidenti Aleksandar Vučić, i cili fitoi zgjedhjet me paregullsi të rënda, refuzon të mbështesë sanksionet kundër Rusisë dhe nuk e ka braktisur ambicien e tij për ta rikthyer Kosovën nën kontrollin e Serbisë. Ndërkaq që përjashtmja gjermane Die Zeit dhe Deutsche Welle në edicionin e tyre online e quajnë presidentin serb Aleksandar Vučić një artist të shkathët të mbijetesës me vlerësimin se sa më gjatë presidenti serb Aleksandar Vučić të synojë për atë që ndroi në pushtet mendimin e Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë, aq më qartë populli serb do të largohet gjithnjëherë më larg nga Europa. Ndjekim. Në një artikull për demonstratat në Serbi pas zgjedhjeve, manipulimet zgjedhore dhe aftësinë e Vučić për t'u paraqitur në Bruksel si zgjidhje për Kosovën, jo si problem, e përjavshja gjermane Zeit thekson se atuti i presidentit të Serbisë është zgjidhja për Kosovën, prandaj Brukseli është në një qetësi të pazakont, kur bëhet fjalë për manipulimet në zgjedhjet e fundit. Gazetari i Zeit shkruan se nëse Vučić do të japte rrugën pavarësisë së Kosovës, do humbiste një pozicion kyç në sjelljen e Brukselit. Ndërkaq gazeta britanike The Guardian e quajti Vučićin një nacionalist autokratik, instiktin politik të cilët janë faktuar në epokën e Miloševićit. Presidenti autoritar i Serbisë Aleksandar Vučić është një nga politikanët më të aftë në Ballkan, thot nga ana tjetër Washington Post në një koment editorial. Ndjekim. Duke nxitur pakënaqësi ndaj perëndimit të supozuar të pabesueshëm dhe duke u anuar me Moskën, Vučić shënon pikë në shumicën nacionaliste, ndërsa i përshkruan kundërshtarët e tij demokratik si marioneta të interesave të huaja, vënë dukje Washington Post.